Ministri i Punëve të Brendshme Xhelal Zveçla ka reaguar pasi policia e Kosovës në bashkëpunim të ngushtë me Agjencinë Kosovare të Inteligjencës kanë identifikuar dy vendodhje në të cilat kanë qenë të vendosura kamerat vëzhguese të kamufluara për monitorim televizieve të qytetarëve, institucioneve të Kosovës dhe prezencës ndërkombëtare në veri të vendit. Zveçla ka thënë gjithashtu se mekanizmat e kontrollit dhe spionazhit të Serbisë në Kosovë do t'i luftojmë me çdo kusht. Koha e kontrollit të veriu të vendit tonë nga strukturat kriminale e terroriste të Serbisë ka përfunduar. Rendi dhe ligji do të mbizotrohen si çdo kund në Republikën tonë, ka shkruar ai.